www.radiovizpendimi.com. Por ato janë shkëputur nga televizioni. Është e vërtetë që ka pas një shkëputje, po shumë ka qenë e vogël. Do me thamë një pytje, një djali I ri, një student I mjekësis, I ka ba tri pytje në realitet, po për një personit kanë qenë. Edhe ka qenë një pytje, sa reqate I ka drej, ka bërdushi I nisi me ik për kësaj, unë e ja rikujtova, dhe është bërdushi dhe tre qate I ka drej, ka tri pjesë dahen, sa farë, sa sënet, dhe gjasht farë, gjasht sënet. Kjo është që u shkëput, edhe për shpirtin diçka, kthehet shpirti apet të menu që kthehen apet njerëz këtë dynja, edhe treta ka qenë një ajet I Kur'anit, që unë e këmë thonë të një ajetin e Kur'anit, kjo ka qenë shkëputja për këtë emisionit, nuk ka diçka e cila ka qenë, ajo mas interesanti ka dalë në për media, ka dalë në për rrjetet sociale, kjo është. Mirë marrë me telefonatën e radhës, selamu alaikum.